Në lidhje me ndërhyrjen që po bëhet në rikonstruksionin e rrugës së Shëngjinit, banorët shprehen se kjo është një ndërhyrje sipërfaqësore dhe pa standarde. Në të njëjtën kohë, po sipas banorëve, rruga nuk është zgjeruar dhe rotondoja nuk është bërë siç është premtuar. Para se të fillonte, kisha një besueshmëri se do të ishte në nivel të pranueshëm dhe të qëndrueshëm për një numër vitesh që mos kishim nevojë për ndërhyrje më në këtë rrugë. Aq më shumë unë kisha idenë se mund të zgjerohen pak edhe trotuaret që ata pushuesit të kenë një liri më të madhe me fëmijët e vet ose ata që janë në disi të plakur që të plotësojë kjo gamë për këtë qytet që ka kanë shumë e pritur se të shkojë investim. Kjo ndërhyrje lehtëson relativisht, por nuk e kënaq në kërkesat e cilësisë pushuesve tanë, sepse ne po kërkojmë që të na vinë pushues me si thoshë litar dhe të vetë një lek më i madh tek si thoshë tek Shëngjini i Bukur. Momentin që u bë mas di javë i hapni kanalet një dhe e kanë parë komplet. Jo, kjo nuk e zgjidh trafikun. Kjo duhet të bëhet rruga patjetër, rruga tjetër dytësore që të jetë dy kar. Në këto kushte duket se sërish situata e trafikut në zonën e Shëngjinit do të jetë problematike, sidomos gjatë sezonit turistik, ku fluksi i lëvizjeve është mjaft i lartë në këtë zonë.